Mëngjesin e 13 tetorit u nis nga Bujtina në Valbon për të shkuar në Theth, por nuk mbërriti kur në destinacion. 28 vjeçari australian Cameron Twiss rezulton të jetë i zhdukur dhe pa asnjë gjurmë, teksa lajmi për zhdukjen e tij misterioze ka bërë xhirën e mediave ndërkombëtare. Vëllai i tij Stuart Twiss flet për herë të parë për një media dhe përmes Top Channel bën thirrje për ndihmë. Vëllai ka vizituar fillimisht Shkodrën, pastaj në Maltëzi dhe është rikthyer për të vizituar Valbonën. Pastaj ka vendosur të kalojë për në Theth. Është nisur me dy persona të tjerë. Ata kanë vazhduar për në Jezerc, ndërsa Cameron ka ndërruar drejtim për në Theth. Nga aty nuk kam më informacione. Unë erdha në Shqipëri, kontaktuam me policinë dhe grupin e kërkimit, të cilët po na ndihmojnë, por nuk ka shumë informacion. Ai thotë se ka patur edhe ai vetë një eksperiencë fantastike në Shqipëri dhe këtë shteg e ka bërë kohë më parë. Cameron më tha se ishte i kënaqur me pushimet e tij në Shqipëri. Mendoj se nuk ka patur shumë informacion për rrugën, megjithëse aty është një shteg shumë i populluar. Unë kam bërë vetë kalimin nga Valbona në Theth. Kam kaluar në këmbë aty dhe kam takuar shumë njerëz. Cameron shpesh pëlqente të eksploronte i vetëm. Ju lutem na ndihmoni me çdo lloj informacioni dhe kontaktoni policinë. Kërkoj ndihmën e të gjithëve. Bledar Jubani është personi që ka parë për herë të fundit australianin në kryqëzimin e shtegut Jezerc Theth. Ne ishim pjesë një grupi që po iknim për Jezerc, edhe ai ishte momenti i fundit kur ne ishim duke u nisur për Jezerc. Ai po vazhdonte për Theth, ndërkohë ai nuk ishte i sigurt për shtegun në Theth dhe ne si grup e orientuam për në Theth, që gjithë të dinim shtegun sepse ai është një shteg që shkon në Theth, nuk ka sekund të humb. Edhe ai u nis për Theth. Unë aty ishte momenti i fundit që e pam. Pjesa e qafës Valbonës ka një dy segmente që është pak e rrezikshme, por jo gjatë verës. Zakonisht është e rrezikshme në momentin që ka borë. Për banorët e zonës dhe guidat, alpet janë të paparashikueshme dhe të panjohura, por edhe plot me kafshë të egra. Ka turista që dojnë me eksploru në mënyrë individuale, pa marrë informacion se ku dojnë me shku, sepse janë tipa që dojnë me eksploru vetëm. Nevoja për guid e për shëqnus në për alpa është të domosdoshme. Gjatë këtij sezoni turistik në vendin ton, janë zhdukur pa gjurmë edhe dy turistë të tjerë, një belg dhe një lituanez, të gjithë pa guida dhe pa informacion për terrenin.